para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Zodiaku ka karakteristika të ndryshme, por disa shenja janë më të njohura për aftësitë e tyre manipuluese. Akrepi shpesh është konsideruar si manipulatori më i madh. Ata dëshirojnë të kenë kontroll të plot mbi situatat dhe mendimet e të tjerëve për të arritur qëllimet e tyre. Instinkti fort. Akrepat kanë një aftësi të jashtëzakonshme për të lexuar njerëzit dhe situatat, duke përdorur këtë aftësi në avantazhin e tyre. Shantazh emocional. Ata shpesh luajnë me ndjenjat e të tjerëve, duke i bërë ata të besojnë se janë në rrezik të humbasin një marrëdhënie. Hakmarrje. Nëse ndjehen të kërcënuar, natyra hakmarrëse e akrepit mund të ndalë në pa, duke i bërë ata të veprojnë në mënyra të manipulueshme. Përveç akrepit, peshorja është një tjetër shenjë që ndonjëherë konsiderohet si manipulatore, dhe pse zakonisht shikohet si e drejtë dhe ekuilibruar. Ajo ka aftësi të bind dhe të manipulojë situatat për të arritur harmoninë, duke ndikuar shpesh në mendimet e të tjerëve. Në përmbledhje, ndërsa të gjithë ne mund të kemi prirje manipuluesi, akrepët shpesh dalin më së shumti në këtë aspekt, duke luajtur me ndjenjat dhe mendimet e atyre që i rrethojnë.